E çka tha tjetër sen, që tha Toni, që kish thonë? Toni, bro, mu, në se të ma bo ti djali është e ki zemrën e bardhë, je i mirë, je kështu, po Klodi u këtë. Do me thonë, bro, unë se nuk e kuptoj. Klodi u dalë si biseksual në Tonit. Ka femën jashtë. Kjo ka lu një lojtë pis, kjo në gjendje me bo komedit për çka pis. Bro, nuk pe kuptoj ku jënë ka dojnë me dalë, o bro. Ku jënë ka dojnë me dalë, unë që të se nuk jem të kuptu, po kjo ka lu një lojtë psikologjike. Bro, ky menon, tash me fjalë që na i thojnë, për shembull na e hupim këtë afërmitetin që e kena pas për ditës parë. Oh bro, I don't give a fuck. Unë e di kush jam, e di çka du dhe nuk ja dëshmoj jo Tonit, po as edhe një njeri. I know where I stand. Sasa, I know. Të lutem kontrollojmë Unë nuk e kuptoj njerëz. Tash me dalë para kamerës, hey, më pëlqejnë femrat, po është absurde, bro, është absurde qa janë të fol. Po, shu dalë herën e parë edhe atë. Po jo bën këtë rast dalin keq ata. A mos janë të e ditë. Tash o kushtrimi është si Klodi.